Të dielën e dytë të triodit, besimtarët ortodoks, si çdo të diel tjetër, marrin mesazhet që ofron shkrimi I shenjtë, shkrimet e etërve të kishës, tradita dhe përvoja e saj. Kështu këtë të diel besimtarëve u jepet për reflektim parabola e djalit plank prishës. Ky djal për interesin, kënaqësi dhe egoizmin e tij braktisi atin dhe familjen e tij. Bashkë me braktisjen e atit ai mori dhe pjesën e pasurisë që I takonte, të cilën nuk e kishte fituar me djersën e tij por të babait. Kjo histori ngjason me largimin e një njeriu nga lavdia, marrëdhënia dhe gëzimi me Perëndin. Njeriu për kënaqësinë, egoizmin dhe interesin e tij braktis Perëndin, por kjo braktisje njeriu nuk mund t'i afroj as kënaqësi, as gëzim dhe as lumturi. Largimi nga Perëndia është një endje e njeriu brenda kotësisë së botës, lirisë robëruese të saj, kënaqësi stresuese dhe mbi të gjitha lumturisë së paritshme. Kisha nuk ndalon në këtë pikë konstatimi, sepse misioni I saj nuk ka si qëllim konstatimin e problemit të njeriu, por dhe ofrimin e zgjidhjes. Dhe zgjidhja është pendimi I njeriut, pasi ai reflekton, vjen në vete dhe gjykon me gjak ftohtësi, kohon kur ishte pranë Perëndisë dhe jetonte me të. Këtë bëri edhe djali që u largua. Për të krishterin, Perëndia dhe jeta me të nuk është një nocion abstrakt, por një përballje, konstatim dhe ndryshim I realitetit të përditshëm. Ndërkohë, besimtarët ortodoks të qytetit të Durrësit në ndrejtimin e klerikëve të kishës Apostull Pavli dhe Shën Asti solidarizohen dhe ofrojnë kontributin e tyre në ndihmë të familjeve të prekura nga përmbytjet e ditëve të fundit në jug të vendit. Të ardhurat e arkës dhe të dhiskut të mbledhura nga besimtarët gjatë ditës së sotme dhe në vazhdim do të shkojnë për këtë qëllim. Gjithashtu është bërthirje që kush ka mundësi të ofrojë edhe ushqime, ujë të pishëm, veshmbathje dhe çfarëdo lloj materiali tjetër për bashkëqytetarët tan që po kalojnë këto moment të vështira në jetën e tyre. Besimtarët e krishterë katolik janë lutur dhe kanë përkujtuar ditën e Shën Gjerom Emilianit, I cili është edhe shenjti mbrojtës I jetimëve. Në këtë mënyrë kjo ditë ka shërbyer edhe për të tërhequr vëmendjen e të gjithëve, ka kjo kategori e veçantë shoqërisë. Gjerom Emiliani jetoi në fundin e shekullit të 15 dhe fillimin e shekullit të 16. Pas shugurimit si prift në vitin 1518, Gjerom Emiliani dha një kontribut të papërsëritshëm në ndihmë të njerëzve në nevojë gjatë vitit 1528. Në Itali, vit në të cilin pllakosi zia e bukës dhe epidemia e plasjes. Shumë fëmijë mbetën jetim dhe ishte ai që I mori ata nën kujdestari, duke shërbyer si shembull për detyrimin që ka shoqëria për mirërritjen e fëmijëve. Ai ndroi jetë në vitin 1537 pikërisht nga sëmundja e plasjes, të cilën e mori teksa kujdeset për të sëmurët. Në vitin 1767 Vatikani e shpalli shenjtor, duke ngritur lart veprën dhe kontributin e këtij njeriu të mirë.